بول يا بي يمين ميسيونين يمين موين شايتا رمضان توي سنة فونتا تي جاتا تا تشي ان دوكا جيروش بس تكين اجليم اجريم تاليت كتير ددفا مساجيت سلت تا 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 سلت ان دوكا وبوليزور فيلا مشت është që të ja drejsojn këtu problematika tek persona tjerë, fillimisht tek persona të cilët i kanë që ja duan të mirë, pastaj të i transmetojnë tek ata të cilët mund të kenë ndikim që të ndryshojnë këtu dukuri negative. Ndërsa personat të cilët janë duke bullizuar me vetëdije të plot, atyre çdo herë duke u thënë që të korrigjojnë vetveten, sepse nuk është e lehtë nëse dikush lëndohet për teje. Ta marrim shembull, nështë nesër kthehet të kundërta, dikush të lëndon ty, si do të ishte nëse ty do të lëndon të tjerët. Atëherë është shumë e mirë këtë pyetje kur t'ja shtrojmë vetës, e gjejmë edhe zgjidhjen shpejt, sepse askush s'dëshirojmë neve me na lëndu. Nëse nuk dëshiron neve me ty me të lëndu së pari, atëherë si mund t'ja bësh dikujt tjetër një gjë të tillë. Për atë, gjithë dhe herë duke shiku, sepse ka persona në ndështë abolizojnë për mes shakave të ndryshme dhe nuk e zënë bolizëm, ose nuk e zënë paragjikim, nuk e zënë lëndemit të tjerëve, mirë po gjithë dhe herë duke të ketë, e marrin si shaka disa qështje. Dikush mu lëndu shumë për kësaj. Dikush shumë lëndohet, dikush shumë lëndohet, e cila pastaj ka shumë ndikim negativ në jetën e ti ose saj. Po, pa tjetër, shpeshherë themi që jeta është shumë e shkurtër, por është edhe gjatë. E gjatë nëse përballesh me sprova të ndryshme, është e gjatë. Domethënë është një sfidë në vetë që veç ata që e kanë përjetuar, domethënë e din këtë pjesë. Por duhet diçka me të pyet fato se me ikë edhe një pyetje për tabo. A ka ndodhur që mu bullizu, mu nënçmu, apo edhe mu kesh trajtu edhe nga kolegët? A ndodhen këto raste? Po, ndodhen këto raste.